që e bëm reformën që ju nuk guxua ta bët, sepse drejtsin e kishit pa tjetër një hyzmeqare të tekave të pushtetit tuaj. Po ky është një debat tjetër për cilin shqiptarët e kanë dhënë shumë herë përgjigjen me vot. Dhe sërish do t'a japin me vot, sepse e kanë të qartë që të gjitha inkoherencat tuaja, të gjithë atë mungesën e arsyes nga njërit e tjetrit, që thot njëri në mëngjes nuk e thot tjetrin dark, njëri thot kam besim të spaku, tjetri thot është organizat kriminale, qohet njëri në ekran, thot arrestojmë më shumë, tjetri thot po arrestojmë pa procedur, ju nuk dini që thoni, sepse me drejtsin sigurisht u a ka zënë rota bishtin dhe kokën, atë që e mbani për kokë, jo vetëm bishtin, po dhe kokën. Pastaj ngrihet tjetri, Zoti Basha pa lexuar fare, sa është zgjuar nga gjumi, thot ju po lironi, thot ata që janë dënuar nga gjykata speciale. Kur është shumë e qartë e zeza mbi të bardhë që kjo amnesti për shkak të arsyeve politike, se ndryshe për arsye kushtetuese patjetër duhet ta bënim dhe për ta. Por me që ne në publik duam të lëshojmë mesazhet e dura për luftën kundër pandëshkueshmërisë, ka ardhur ky draft i krasitur të cilin na keni penguar për 4 muaj ta votojmë këtu. U keni hequr të drejtën. Qindra familjeve të kenë pranë familjarët e tyre që e kanë kryer, e kanë shlyer detyrimin e tyre ndaj ligjit. Dhe s'ka rëndësi e ka penguar njëri apo e ka penguar tjetri, keni penguar gjithë bashkë. Nuk na keni dhënë mundësinë, 60 orë është depozituar nga Këshilli i Ministrave në Kuvend, nuk na keni dhënë mundësinë për 4 muaj rresht të bëjmë një akt human që e kemi bërë çdo vit dhe nuk po bëjmë asnjë lloj shpike. Ore kemi bërë kur e kemi parë të arsyeshme dhe patjetër duhet ta bëjmë çdo vit. Dhe politika jonë penale nuk duhet frymëzohet nga e vjetra. Burg, burg, burg për gjithë, për dy paketa cigare dhe pastaj kthehen kriminalitetit, por një shoqëri që është e vetëdijshme, që nuk akuzon si që akuzoni ju pa teklif, por me që jeni edhe të akuzuar edhe akuzues, shkoni aty ku viktimat tuaja ju akuzojnë për shpifje dhe jepni përgjigje për ato që i ngrini këtu si akuza, sepse nenet 96 rregullores nuk i parashikojnë për interpelancat për shembull, nuk i parashikojnë as fantazit, as trillimet, as akuzat. Për akuzat shkoni, përgjigjuni aty ku viktimat tuaja ju kanë akuzuar. Dhe sa i tashkon Shkodrës, sigurisht që e keqja e Shkodrës nuk ju del dhe nuk ka për t'ju dal kur, po e rëndësishme është që i ka dal Shkodrës e keqja juaj.